Ervis Skela tek topi. Por te Klodian Duro. Çoj. Kush do të provojë, duket sikur është Skela. Që godet dhe çfarë goli spektakolar, fantastik, i jashtëzakonshëm. Ky është Ervis Skela, pa numrin 13, dhe shënon një super gol. Është i 13-ti, atë numri që ka në shpinë, aq gola ka shënuar në minutën e 27 është Ervis Skela që zhbllokon rezultatin. 25 më falni. 1-0. Fantastik. Vetëm kaq mund të them. 13 gola, 13 në shpinë. Por goli spektakolar. Në fakt, Redi. Nuk mbaj E mend rishikojmë dhe rishijojmë këtë gol të Ervis Skelës. Nuk mbaj mend të kemi bërë ndonjë gol kaq të bukur në të paktën në goditje standarde. Sepse mos harrojnë që ishte larg, nuk ishte shumë afër zonës dhe nuk është se që pozicioni ideal për Skelën pra. Duke u vjetruar dhe duke mësuar më shumë për këtë lojtar.